Mirëserdhët në 10 minuta. Kemi tëftuar Kastriot Rexhepi, antar të kryesisë qendrore të lëvizës Besa. Përbenda spektrit të partive jashtëparlamentare po vazhdon debati për bashkëpunim të tyre. Ndërkohë, mirëserdhë Kastriot në emision. Së gjitha, faleminderit shumë për ftesë. Ndërkohë, lidhur me partinë e juaj, kush vendos se do bashkoni me parti tjera? Ju apo këshilli opozitar, sepse në një intervist, antari i këshillit opozitar Kim Mehmeti ka thënë se Besës e ka me dije se, po e citoj, derisa je pjesë e këshillit opozitar, do të plotësosh standardet e këshillit opozitar dhe nuk mund të hysh në bisedime me parti tjera. Çfarë do thotë kjo? Dhe një falënderoj për ftesën, mendova që do të më pyeshit fillimisht për një eveniment që u mbajt sot në serinë e lëvizjes Besa, ku ishin përfaqësuesit e mediumeve prezente, ku u shpallën edhe drejtorët e departamenteve të themeluara nga Lëviza Besa, që do ta formulojnë politikën e ardhshme nga profesionistët që janë antarë të Lëvizjes Besa. Sa i përket çështjes të bashkëpunimit opozitar, e cila është një temë e cila vazhdimisht porotullohet tash më shumë se një vit edhe më tutje, na përcjell, Lëvizja Besa në dhjetor të vitit të kaluar ka iniciuar formimin e këshillit opozitar, në cilin bëjmë pjesë intelektual, shoqata joqeveritare, partit politike, Lëvizja Besa dhe PPD-ja, që të cilët do të punojnë në drejtimin e artikulimit të bashkëpunimit opozitar. Po ndërkohë sot në Kumanov kishte një takim mes degëve partijake, mes unitetit Lëvizjes për reforma në PDSH dhe Besës. A ka një frytë që këto parti do bashkohen përfundimisht, apo çfarë ishte tema e diskutimit sot në Kumanov? Çdo moment që çdo kontakt, çdo bisedim në nivel lokal të përfaqësuesve të partive politike është i mirëseardhur. Ka qenë iniciuar një takim nga degët lokale dhe aty kanë qenë në një takim miqësor ku kanë shkëmbyer mendimet e tyre rreth situatës aktuale politike, e cila është mjaft e vështirë në vendin tonë, ku janë suprimuar institucionet shtetërore, ku demokracia është vetëm se ekziston pro forma në vend, dhe është biseduar e këtyre temave, nuk ka patur ndonjë nënshkrim ose ndonjë vendim për ndonjë hap të bashkëpunimit, për shkak se vendimet për bashkëpunim merren nga qendra, ndërsa jo nga degët ose strukturat lokale. Partia juaj ishte në shenjestër të debatit se protesta e nën majt ishte ku disa parti theksuan se protesta e nën majt ishte në shenjesër, do me thonë, të partis tuaj për tentim për vetë simin e kësaj proteste. Sa janë të vërteta këto? Fillimisht, protesta e nën majt ishte një protestë madhështore, e cila vite me radhë, një kote gjatë, do thotë nuk ka patër mundësi që të del një numër kaqë masovik i shqiptarve dhe qytetarve tjerë, për të treguar pakënaqësinë e tyre me strukturat të cilat qeverisen me vendin, dhe në fillim mënyre për të delegitimuar ato, se ato më nuk janë reprezent aktual të popullatës shqiptare, qoftë ata e quajnë veten pozit ose opozit. U mbajtë në një atmosferë impozante, me një pjesëmarrje masovike, me pas një incident, dhe këtu, po ashtu ishte edhe kjo protestë organizuar nga këshilli opozitar dhe mbështetur edhe nga organizata tjera qeveritare, nga individ dhe ka partitë politike, me çfarë si falenderoj edhe partive tjera opozitare, të cilat morën pjesë në si pjesëmarrës në këtë protestë, dhe të gjithë së bashku treguam se më strukturat të cilat pretendojnë se na prezentojnë neve shqiptarët, më nuk janë legjitime dhe është koha për të larguar nga skena politike. Po flitet që do ketë edhe një protestë tjetër, a mund të na tregosh cilët janë këto, a janë të vërteta që do ketë edhe një protestë tjetër nga këshilli opozitar bashkë me parti tjera? Po normalisht të gjitha varen nga rrjedhat politike në vend, ne po e shohim që jemi në një ngërç politik i cili sa bën një gjysmë hap përpara, mandej bën shumë hapa pra mbapa. Dhe nëse vazhdon me një fjalë kjo status quo-ja, të cilën e imponojnë strukturat që janë në qeverisje, vetëm për të mbrojtur strukturat kriminale dhe nuk zgjedhin metoda si ta prolongojnë zgjidhjen e krizës politike, me siguri që mendohet edhe për projekte të ardhshme.
Partia juaj kishte edhe takime me ambasador amerikan dhe ato britanik, për çfarë diskutuat kreju i partisë juaj, u takua konkretisht kok me kok me diplomatë juaj, për çfarë janë biseduar, çfarë i ofruan partisë juaj konkretisht? Thot, ishte një moment mjaft me rëndësi dhe një sinjal konkret për të treguar se palë me rëndësi në procesin e djetjes të zgjidhjes të krizës politike, janë edhe partit opozitare, jashtë parlamentare, sidomos partit të blokut shqiptar, dhe në këtë mënyrë me takimet të cilët i patëm, edhe me ambasadorët, me ambasadorin britanik, po edhe me përfaqësuesin e lartë nga Gjermania, nga zotërin Handel, u tregua, u mor mendimi dhe platformat dhe opcionet për si mund të vijë deri në zgjidhjen e krizës. Lëvizja Besa për këtë çështje veç prej vjet në mars në vitin 2015 ka ardhur me platformën e ridefinimit, të cilën ja prezantuam me hapat, disa nga të cilat veç kanë hyrë në aplikim dhe janë si model për zgjidhjen e krizës, por edhe hapa të tjera që duhet patjetër duhet ndërmerren në atë mënyrë që të mund vendi njëherë për gjithmonë të dalë nga kriza, por edhe mos i reciklohen krizat mbas disa viteve siç ka qenë rasti deri më tani. Cili është qëndrimi juaj lidh pas zhvillimeve të fundit, pas anulim të zgjedhjeve të 5 qershorit dhe rikthim të kuvendit, posaçërisht edhe përfshirë këtu rikthimin e qeverisë nga dy partit, VMR dhe BDI? Lëvizja Besa, përmes të komunikatave, ka dhënë, ka shprehur qëndrimin, që ky ishte një hap i gabushëm, për më shumë me rastin e nxjerrjes nga qeveria teknike të ministrave nga partia opozitare, u bë kthimi i një strukture qeveritare e cila e ka sjellë vendin deri në këtë situatë, deri në këtë krizë, dhe me një fjalë u anulua dhe u suprimua marrëveshja e Shkupit ose e Prizhinës, e ashtu quajtur, në të cilën duheshte të merren hapa për deri të zgjedhja e krizës dhe deri te hardhja e zgjedhjeve të lira dhe të pranueshme. Nuk mund të presim një struktura të cilat e kanë sjell problemin, e kanë sjell vendin në këtë gjendje, që do të jenë ato që do të sjellin zgjidhje, do të tekalojnë këtë krizë. Çka ofron Besa konkretisht për një zgjidhje të re politike në vend? Lëvizja Besa me platformën e saj qartë, në thotë prej vjet, ka treguar që ka nevojë për të formuar prokuria speciale, dhe cilën e mbështesim fort, por një erit edhe themelimi i gjykatës speciale, e cila do të procesoj të gjitha proceset cilat iniciohen nga prokuria speciale. Anulimi i me një hershëm i vendimit për abolim, dhe atë jo mënyrë selektive, formimi i një qeverie ekspertësh, ku do të marrin pjesë ekspert, profesor universitar, se njerëz nga institucione eminente, dhe të cilët do të sjellin reformat të tërësishme në pastrimin e listës zgjedhore, reformën e medjave, ndarjen e pushtetit e shtetit nga partia, lirimin me një fjalë të gjyqësore që të mund të funksionojë ashtu që të ketë drejtësia për të gjithë e barabartë, dhe mbas zgjedhjeve mandej partnerët që do të dalin se rezultati i zgjedhjeve të lira do të ulen në tryezë për të biseduar modalitetet e mundëtueshme për të reformuar dhe për të ndërtuar këtë shtet në parimin e barabartësisë dhe konsenzusit përmes shqiptarëve dhe maqedonarëve. Zoti Xhepi, faleminderit, kaq ishte. Faleminderit juve. Ishte emisioni 10 minuta me Kastriot Rexhepin, antar i kryesisë qendrore të lëvizjes Besa. Qëndroni akoma me televizionin 21.